Madje në një takim që Enveri bën me Stalinin, Stalini thot me kujdes sepse Shqipëria nuk është se ka kulak ka Bashkimi Sovjetik, thot. Kanë prona nga Moskva deri në Vladivostok, pra prona sa Shqipëria ose dy herë sa Shqipëria, një person. Ka ardhur Khrushchev në Shqipëri, i ka dhënë këshilla shumë objektive, ta tallente librat e tyre. Ai thonte ju mbillni agrume, mos u merrni me industrializimin e Shqipërisë, sepse për shumë nafta shqiptare nuk bën, i thonte, nafta shqiptare. Ju merrni me agrume, se agrumet ju marrim ne. Ecte rrugës, shikonte këto plepa, tek rruga nga Durrësi deri në Lushnjë për shembull, kishte plepa. I thonë, çfarë këto plepa? Po pse nuk mbillni fish, i thonte Khrushchevi. Po fishti ha populli, i thonin këta. Po le ti ha, i thon Khrushchevi. Mehmet Shiu i kërkonte kredi pafund Khrushchevit. Gjithmonë edhe me Kinën e kanë bërë këtë gabim, pra i kërkonin vetëm thjesht Kovacana, vetëm pra gjëra që ishin një proces shumë i sforcuar industrializimi. Pra i panevojshëm dhe me shumë kosto. Që s'bënte dot eficient.